Kalesat e palishme hekurudhore janë bërë një problem impret social për mira banor të zonës e plajgjit në durës. Në kushtet, kur askush nuk e vë uj në zjarë për të monitoruar këto kalesa, është vetë komuniteti zonës a i që bën rolin e mbikjursit duku u kujdesur që në këto pikat të nzehta të mos ndodhë as një aksident. Ky banor, jo vetëm që i ka mësuar përmendësh të gjitha orare të trenave, por në të orare që a i gjukon si më të rëzikshmet për kalimtarët apo drejtuosit automjetëve, nuk përton të bëj punë vullnetare, duke sinjalizuar për afrimin e trenit. Pasioni dhe vullneti i këtij banori të plazhit të Durrësit është një rast unikal në historinë e Kurullës, jo vetëm shqiptare, por edhe të asaj botërore. Kjo linj ka pasur tre probleme deri tani. Edhe në të tre rastet ka ndodhur vetë. Për tre arsye, sepse këtu ka qenë mbuluar me me plera, me bim të mbilla me kallama dhe vjen shoferi që nga lagja nga deti dhe nuk e di kur e sefte, edhe kalon. Nuk kaluar nuk dhe gjod dhe zhurma të trenit, buria ja, për po të trenit. Jam dashur të dal me dhitra herë, vetë përsoni që kam dyqani këtu, për të shpëtuar jetë njëzës, si andej edhe këtej. Pra ashtë komuniteti që bë po bënë roje në këtë kales? Eshtë esh, esh komuniteti vetë dhe gjod dhe shirajon që kemi dalur për të ndimuar sado pak, linjën e kalimit të trenit. Ka ndodhur se ka shumë linja e kërëdhore, ka në orën 7.30, 7 gjusëm, ka në orën në 9 50, ka në orën në 9 ka në orën në 3 pajzet, dhe në 4. I kërëm suar për me në gjithë orare të trenave. Plus, plus, midis tyre ka dhe linja transporti të transportit të madrave. Pra ndaj, keni gjithër momentin më delikat, por të dhenë rrugëzirje, kësaj pune. Nuk është vetëm një kalim, janë shumë kalime këtu në mes, po këtu ka më shumë mjetët e të kalojtë. Problemi që nuk përgjenë zi dhe për vitesh ka shqetsuar këdo, në këtë lagje të mbi populluar të qytetit të dursit. Këtu duhet posë blokës e zbanje, se këtu është shkak aksidenëve posë blokës. Po të jetë posë blokës, pa analoj zë gjeve. Me makine që kalojnë, me këmësor, me gjdo gjeve këtu, është problem. Shkurt mos temë shumë lave, po kjo është skandal fare duhet të rrgullu se zbanë. Shumë probleme është, ne shofim të se ne këtu kemi dyqane dhe shofim fëmit që janë gati sa të shtypi treni. Gjithmonë kalojnë makinat në qofë se në thënë, Ata nuk e të gjojnë borje trenit dhe ne kemi parë me sy tanë rasti që makinat janë përplasur këtu. I kemi parë sa herë. Edhe për fmit bëhemi ne dalim vrapë që o burëm o sashu se po vjenë treni, lajmërëm ne fmit. Tani kalesat të tjela të jashtë hekurudhore janë ngritu në shumë zonat të plajit e dursit që nga ure dhe lanit deri në golem, ato vjojnë të bërbëjnë rëzik për jetën e njerëzve.